Zoti Hodaj, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe ju vande. Tashmë është fakt, ka një akt akuzë të ngritur ndaj presidentit, por edhe përfaqësuesve të tjerë të UÇK-s, ai është në Hagë, po si veprohet tani? Do të vazhdojë të qëndrojë në paraburgim? Si operohet në raste të tilla? Okay, faleminderit. Dje publikisht kemi marrë informacion se që të gjithë janë arrestuar, që të gjithë katër persona, zoti Krasniqi, Veseli, Thaçi dhe Selimi. Por zoti Krasniqi është arrestuar në shtëpinë e tij dhe Bastisë, ndërsa të tjerët janë ftuar të paraqiten në zyrat e prokurisë speciale që është në Kosovë dhe aty janë arrestuar. Procedura është tash pasi janë njoftë me arrestin dhe publikimin me akt akuzën, brenda 7 ditë duhet të paraqiten para gjyqtarit të procedurës paraprake. Pra brenda 7 ditë do të bëhet paraqitja parë seanca parë, ku do të palët do të njoftohen me të drejtat e tyre si për të pasur mbrojtës, të drejtat e një të akuzuari, për pastaj mund të po ashtu mund të deklarojnë lidhje me fajsinë ose pa fajsinë, por nuk është fazë kjo e deklarimit, ka edhe një seancë tjetër kur deklarohen për fajsinë. Dhe gjithashtu gjyqtari procedurës paraprake e obligon prokurorinë që t'ia dorëzojë të gjitha dokumentet mbështesë të akt akuzës mbrojtjes. Kjo është brenda 7 ditë duhet të dalin para gjyqtarit të procedurës paraprake. Po ashtu me këtë siç kemi bërë dje është jemi arrestuar dhe me një të kohë caktuar edhe paraburgimi për që ose ndalimi siç përcaktojnë rregullat e procedurës së provave. Këtu mund të ankohen mbrojtja ndaj kushteve të arrestimit dhe të paraburgimit, dhe nëse vendos ndryshe gjyqtari i procedurës paraprake, atëherë këta mund të apelojnë gjithmonë në paraburgimin edhe në gjykatën e apelit. Pra që të ndiqen në gjendje të lirë. Po, po besoj se këta kanë me kërkuar të njëjtën gjë. Pastaj çdo 2 muaj është detyruar gjykata që të vlerësojë nëse ekzistojnë ende kushtet ose rrethonat për të mbajtur në ndalim atje për t'ia hequr lirinë. Po. Nuk e di nëse ke pasur mundësi të hedhësh një sy akt akuzës së publikuar nga dhomat e specializuara? Po, po kam pas një kam shku kështu shpejt se ka dalë dje brom von publikisht. E kam pa. Si ju duk? Po akt akuzë me ndoshta pak voluminoze në të kuptimin të siç shohim akt akuzat këtu në Kosovë, por nëse kemi parasysh që akt akuzë nga një tribunal thoya se ndërkombëtar penal, atëherë nuk është shumë voluminoz dhe ty pas parasysh se këta akuzohen për përgjegjësi të mëdha, për kampe të ndryshme në krejt Kosovën, për përgjegjësi komanduese, për mos marrjen e masave dhe dënimin e kryesë potencial të krimeve në atë kohë, pra ka shumë, ka 10 vepra penale, që të gjithë 10 veprat penale janë konfirmuar. Pra, ato 10 vepra penale që jemi njëftu në muajnë qërëshorë që ka një akt akuzë me 10 vepra penale, dhe ka qenë e konfirmim, që të gjithë janë konfirmuar ato 10 pika të akt akuzës. Shumë të rënda duke shenë akuzat e ngritur ndaj tyre. Po, fatkeqësisht janë të rënda dhe po, prokuroria zakonisht mundohet që gjithmonë të mbështes atë aktin e vetë, aktin akuzës dhe të bëj ashtu akt akuzat dhe të mundohet që të fitoj rastin tash është pala tjetër që i kundërshton komplet dhe gjykata që vendos. Se nuk, me thonë të drejtën shumicën, akt akuza është shumë e redaktuar, ka mungesa të mëdha dhe nuk mund të kemi një pasqyrë të saktë se sa qëndrojnë ato prezantimet e prokurorisë, po qëndrimet e prokurorisë. Mirë, zoti Hodaj, falenderoj shumë për këto sqarime që na dhat në këto ditë, në fakt duhet thënë të vrrudhshme me zhvillime të mëdha. Po, faleminderit edhe për ju për mundësinë.